Java 20 e kampionatit futbolit për grupin A të kategorisë së dytë ka ballafaquar dy skuadra të Shkodrës, Terbunin dhe Veleçikun, I konsideruar edhe si derbi verior. Ndeshja e luetur në stadiumin Ismail Xhemali, në qytetin e Pukës, ka prodhuar plot 5 gola, 4 për portën mike të Veleçikut dhe 1 për atë vendese të Terbunit. Për të theksuar është se pjesa e parë është mbyllur 0-0, ndërkohë golat të gjithë kanë ardhur në pjesën e dytë. Avantazhi Pukianëve, drejtuar nga trajneri Sinan Bardhi, ka ardhur në minutën e 52, me autor sulmuesin shkodran Rigers Gjahysa. 6 minuta më vonë, Terbuni shënoi golin e dytë me një tjetër autor shkodran, Jurgen Gjinin. Avantazhi shkoi në 3-0 fal golit të shënuar në minutën e 65 nga një tjetër sulmues nga Shkodra si Vildan Kaçubela. Pas disë avantajit 3-0, reagon Veleçiku, duke arritur të shënoi në minutën e 73 me Arsen Banushajn. Por ai që vendos gjithçka për këtë ndeshje është Dina, që shënon në minutën e 84 duke mbyllur ndeshjen 4-1 në favor të Terbunit. Pas ndeshje, sulmuesi Vildan Kaçubela shprehet optimist që Terbuni realizoi objektivin e kalimit në kategorinë e parë përmes fazës së play-offit. Shpresojmë të bëjmë maksimumin deri në fund. Ekipi ka kanë shumë lidhje si grupi, si ta një, si ton stafi, ka kanë 100% për zhurzhë. Besojmë të shmohet mirë të arrisim diku dora nam, me arrit. Të klimat e 2 trenerës e në konë metë, pas taj kërë ndeshë me fërshkryje, ndeshë direkte, shpesojmë si I arrisim e të këtume në me arrit në qëllimin. Ndërkohë në ndeshjet e tjera të kësaj jave, Beslidhja fiton në transfert me Adriatikun, Valbona fitoj në shtëpi Milirin me rezultatin 1-0, Gramshi mundi Mulanin 2-0, ndërsa Sapoi mundi Albanët 5-2. Pas javës së 20, Lezhianët e drejtuar nga Dritan Smailaj, vazhdojnë të kryesojnë grupin A me një pikë më shumë se Valbona.